Përshëndetje dashur shikues të emisionit Avantaj. Në fillim dua t'ju uroj një vit të ri, pasi është emisioni i parë për vitin 2021, qoftë një vit i mbarë dhe i suksesshëm për të gjithë. Po fillojmë të emision sot me temën që pas pak do ta keni në ekran, është pikërisht midis historisë, miteve dhe legjendave të vërteta të mesjetës. Cilat janë këto mite, cilat janë këto legjenda dhe cila është e vërteta për to? Këto do të trajtojmë sot në këtë emision, në ku të ftuar kemi zotin Petrit Gaci, i cili me profesion është avokat, por është dhe njëkohësisht edhe studiues i pavarur i historisë mesjet të gjitha kohërave. Përshëndetje mirë erdhe Petrit në këtë emision. Mirëmbrëma. Përshëndetje edhe ju. Po e nisim këtë vit të ri, këtë vit të 2021-shit me një temë interesante faktikisht në këtë emision Avantaj. Dihet që emisioni Avantaj është një emision që trajton shumë tema historike mbi të gjitha dhe po e nisim pikërisht edhe këtë vit me mitet, me legjendat dhe të vërtetat përgjatë historisë së mesjetës. Kemi shumë gojdhëna, sidomos në traditën shqiptare, kemi shumë mite, legjenda që thuen dhe janë transmituar brez pas brezi për gjatë kohrave. Fakte të cilat në një farë mënyre po të shikosh me kujdes nuk janë aq të rastësishme dhe përmes të cilave mund të nxjerrim dhe konkluzione. Si mund të shtjellojmë të temë pak më shumë me dijenit dhe me ato studime që ju keni bërë, i dashur Petrit? Përsa i përket çështjes së mesjetës, duhet të vënë dukje që shumë fenomene që na jepen nga historia zyrtare, pavarësisht sepse ato mund të shoqërohen mbas edhe me shkrime apo me tekste të cilat pretendohen se janë krijuar në kohë që gjoja i takojnë periudës së mesjetës, dukuria sociale dhe politike që bie në sy është shkon ndryshe nga çfarë pretendohet. Po të vëmë re në periudën e mesjetës, neve kemi hyrjen e, domethënë që i ka para për kësaj periudhe, është hyrja e elementit fetar. Pra, pronësimi i fes nga Justinia, nga Konstantini, dhe sistemimi i saj në territoret e asaj që e quajnë Perandoria e Romës. Më pas kemi zhvillimet që kanë ndodhur me stabilizimin dhe sistemimin e saj si dukuri politike, ideologjike, në radh parë ideologjike, pastaj politike, administrative dhe ushtarake. Sepse feja i mori këto për masat të cilat ju dhanë gradualisht, nuk ishte zotësi e saj. Kur them nuk ishte zotësi e saj, do kemi parasysh që imponimin e kreu me anë të dhunës. Do me thëmë, fuqizimin e saj e kreu në përmjet e instrumentit të dhunës, duke përdorur pikërisht ato alianca politike që krijoi me administratat që gjeti. Sigurisht është një kompromis që mbetet shumë i çuditshëm, për arsye sepse përgjithsisht sundusit apo njerëzit e pushtetshëm, kur ju afrohet një sistem ideologjik i cili i bën në diskutim apo ju cënon pushtetin atyre, gjithmonë përgjigje në mënyrë refraktare. Do të thotë që mobilizojnë resurset e tyre ekonomike, financiare, politike dhe ushtarake për t'i rezistuar ideologjisë së re që hyn. Ndërkohë që me fen ndodh një çudi. Ajo jo vetëm që nuk, domethënë nuk u rezistua, por përkundrazi u ndihmua, u investua për të kapur të tre ata elementë pushteti që tham, domethënë ideologjikun, administrativin dhe ushtarakun, dhe duke u formësuar tashmë jo vetëm në rajonin e Ballkanit, por edhe në, sepse presupozohet që Konstantini ishte në Konstantinopoj, pra ka qenë në atë që është Stamboli sot. Që do të thotë, marrëveshja e bërë atje, po pra, marrëveshja e bërë atje ishte çuditërisht ushtri deri në Europë.
Pastaj kemi konfliktet fetare që vinë me popujt, të cilët kishin një ideologi të caktuar dhe një sistem besimi, apo diesh, apo njohurie, të caktuar që vinë të ndesh me fe. Dhe këtë lloj konflikti ne do ta shohim në fushatat që ja ka ndërmarr elementi politik dhe ushtarak i fes, kundër popujve të ndryshëm, duke filluar që me ata që quheshin Katar, po para Katarve, neve kemi organizimin e kryqëzatave me drejtim nga perëndimi në gadishullin e Ballkanit dhe më poshtë pastaj në lindje që historia zyrtare i pretendon se kanë shkuar për tek për në Jeruzalem. Do më thënë për në vëndin e shejtë. Efektivisht nuk dhe në praktikisht ka ndodhur krejt tjetër gjë. Po të bëm re neve këto lloj organizimesh dhe rekrutimesh fetare, dhe i dim si janë organizuar kryqëzatat, kanë shkelur mbi toka të arbrit. Pra kanë shkelur mbi gadishullin ilirik. Kanë shkelur mbi territore të cilat nuk ishin mbështetës fetare. Pikërisht dhe... do të ndalem pak Petrit, sepse pritës së vërtetës duket sikur kemi një cedim të historisë, sikur midis viteve 1500-1600 është një zonë kohe që nuk na jep shumë të dhëna historike mbi gjendjen e Evropës dhe mbi gjendjen e asaj Evrope e cila nuk ishte formuar siç u formua më mbrapa. Pra kemi një duket sikur pa pritur në vitin 1600 del një Rusi nga asgjëja, krijohet pra një Rusi nga asgjëja, ndërkohë që ka shumë të dhëna dhe shumë dokumenta dhe fakte historike që tregojnë që dikur aty ka qenë një civilizim tjetër dhe pa pritur ka vajtur qytetërimi dhe është bërë një qytetërim si pas Romanovëve që thuhet, doon kanë qenë Romanovët ata që kanë themeluar thuhet, por që Moska duke marrë dhe emrin ka qenë një qytet i vogël në fillim, nuk ka qenë një shtet aq i madh, ose ka qenë një qytet ndoshta edhe i madh, por nuk ka qenë një shtet aq i madh saç është Rusia, se ndoshta u shpreha edhe un gabim se nuk duke folur për Moskën e kisha fjalën për Rusinë. Pra kemi një diçka të çuditshme këtu se si mund t'u bë kjo Rusi kaq shpejt një perandori dhe një fuqi kaq e madhe që vinte nga lindja e Evropës. Pra kemi si pasoj e kësaj fuqie ndodhën dhe ndryshimet midis luftrave ruso-turke dhe ndryshimet në histori që kemi dhe pasojat të cilave i ndjejmë ende sot kur si pasoj e fitimit të luftës nga rusët vuri dhe ajo ndikimet e veta dhe ato kushtet e veta për të përfituar në kuriz të trojeve të krishtera në Ilirik, në gadishum në Ilirik ose në gadishum në Ballkanin sotëm, por edhe më gjerë në gjithë Evropën dhe u formatua një Evropë më mbrapa si që kemi sot. Nuk e di, në këtë këndvështrim do doja të ata shikonim pak, Petrit, nëse do të mundemi të asjarën. Shiko, mirë, okej, okay, shiko, e di ku është çështja. Po. Me krijimin, sepse neve kemi një transformim të, ne kemi një transformim të pushtetit politik, administrativ dhe ushtarak në zonën më të lëvizshme, dhe më të qytetrushme të njerëzimit, pra e cila ka ruajtur dhe histori të shkruar, është bikë ish ky pellk. Do më thënë, vjen nga Egjipti, ngjitet në pjesën e Anadolit dhe në pjesën e Tigër e Eufratit, kalon në gadishullin Ilirik, dhe pastaja shkon në Europë dhe përfundon deri në Angli. Sigurisht, duke marrë në konsiderat edhe territoret që janë së Rusia e sotme apo Rusia e djeshme. Fjala arsite që pikërisht ne kemi një transformim të kësaj natyre, do me thënë, i kemi në historia zyrtare në jepë perandori. Në jepë një perandori të fuqishme që ishte perandoria romake.
Para perandorisë romake, na jep perandorin perse, e cila luftoi me qytet-shtetet që këta ju thon greke, por që efektivisht gjurmët janë shqip në emrat e gjithë heronjve të tyre. Pikërisht këtu doja dilja, sepse duket sikur kemi një ndryshim të historisë përgjatë shekullit të 19. Duket sikur ajo që ka qenë deri në atë shekull ka ndryshuar pa pritur. Historia zyrtare na jep tjetër qasje nga çfarë na japin gjurmët. Dhe nga çflet realisht historia jonë. Ndofta do të zhvillohet biseda pak eklektike, për arsye sepse ka fenomenologji sociale që ne i gjejmë në kundërshtim me predikimet apo ligjet drakoniane ose ligjet e njëshit. Po, të cilat ligjet drakoniane, pasur... mund na e sqarosh pak? Po, pra. Po, shiko. Ligje të shoqërisë, quhen ato ligje që i vendos shoqëria. Sa më e gjerë tjetë pjesmarja e njerëzve në bërjen e ligjeve... Ne shqiptarët kemi pas kanunin, apo jo? Edhe kodet zakonore tona. Shiko, e drejta zakonore është tjetër gjë. E drejta zakonore është një shteg, një monopat, i cili shkelet vazhdimisht duke ruajtur të drejtën, kupton, nga breza të shumë dhe kjo merr formën e trajtën e një zakoni apo të një ligji i cili është i zbatueshëm duke trajtuar përvojën e të vjetërve. Ktu çështja është sepse me futjen pikërisht me ndryshimin e sistemit politik, administrativ dhe ushtarak, tashmë kemi dalje të këtyre ligjeve nga loja. Sepse imponohej vullneti i supremit, i atij që kishte dhunën me vete. Dikur, për shembull, po marr kot në lokët ton ose në kuvendet tona, po të marr një rast të ndëshkimi. Kur dikush ndëshkohej, atëherë shtëpia e tij ai dëbohej nga një fis i caktuar për një arsye të caktuar, e cila nuk shkonte me komunitetin, largohej, dëbohej, ju jepej porosi logëve të tjerë në vendet ku do të vende që ai fis mos ndërtonte më shumë se një shtëpi ose dy shtëpi për lok dhe me qëllim dëshkimin e tij. Dhe shprishjen e një mënyre sjelljeje negative në komunitet. Mirë po, këtë e bënte logu. E kupton? E bënte logu i cili kishte hierarki të caktuara, po ishte pjesëmarrje e komunitetit. Po kishte hierarki caktuar, se që ishin plejësit që drejtonin, ishin plejt. Ndërkohë që kur erdhi puna të formësohej me peshkop, me krye peshkop, të cilët ishin instrumenta për politik, ushtarak, po dhe administrativ, fetar. Atëhere, ky nuk mund të pranonte më që është e vendmarrjes në lok, ose të drejtën për të vendosur njerëzit se çfarë ishte e drejtë apo e gabuar, për të ushtruar ligje që veni në kundërshtim me ligjet e fesë, me ideologjinë e fesë. Kështu që kjo lloj kontradiksioni gjithmonë përfundonte me lufta, me shpatë, në kuptimin e sulmit të organizuar, të ushtrive të organizuara me një qendër, pra me një front, ndaj këtyre që ishin me lopë. Dhe pikërisht për këtë po flasë, sepse kryqëzatat, për shembull, se po marr kot, në qoftë se diskutohet çështja që kryqëzatat u organizuan për të mbajtur në varrin e shenjtë apo në Jeruzalem. Po. Mirë këto. Po bëjmë sikur e pranojnë. Jo që realisht, praktikisht, ato kanë shkelur mbi territore ku feja nuk besoi. Dhe një nga ato territore ishte kryesisht Gadishulli Ilirik, përfshirë deri në anën nga Doli ose Anadoli. Mund të krahasohet kryqëzatat e atëhershme mund të krahasohen me Isisin e sotëm, që aty ku vajtën bërën dëme vran popullsi dhe futën besim. Sigurisht që bëjë fjalë për fundamentalizëm. Po? Sigurisht, po. Fjala është këtu në thelb. Që mirë ky për shembull ishi për të vajtur në Jeruzalem. Po kryqëzata e tretë që u zhvillua kundër Albagenit në perëndimin e Europës. Francë sot me. Vajin e kujt synonte? Dhe ne e dim shumë mirë tani me sa ka mbetur nga proces verbalet që janë mbajtur gjyqjet e inkuizicionit, që lufta që u bë atje kundër Albagenit, ose atyre që i quajnë Katar,
Katarët, po. Po, tëmë është proces verbalet që kam vetu, se unë i kam dëgjuar nga studius italian, po edhe jo vetëm italian, edhe frances. Pikërisht këto të dhëna që kanë mbetur në proces verbalit e inkuizicionit, ideologikisht katarët shkonin kundër Vatikanit, kundër kishës kristiane. Shkonin kundër kishës kristiane për arsye se ata nuk njihnin Zot në kuptimin e Zotit që përdor kisha. Dhe pra lufta ka qenë natyrës ideologjike. Kupton? Pra në thelb organizimet kryqëzatave nuk kanë qenë në pikpamje të kapjes varit të shenjtë apo Jeruzalemit, apo ka qenë luftë ideologjike kundër dijes së sistemuar të kohës, luftë kundër njerëzimit, kundër racave të tjera që kanë qenë më të përparuara në dije dhe që nuk besojnë në fe. Pra ka qenë luftë imponuese. Po pra imponuese dhe mirë, po ka një dukuri atje, sepse shiko, feja pavarësisht se çfarë është kristiane, muslimane apo njërën tjetër, predikon një fron. Po. Dhe fron është ai që ata i thonë Zot. Po. Dhe ky fron, të gjithë të tjerë që vinë poshtë, i ka delet e tij, i ka të bindurit e tij. Ky lloj koncepti që u fut pikërisht në Mesjetën e Hershme. Sepse këtu kemi të bëjmë, kjo që i thonë era jonë, ose era e re, në fakt, në fejnë, është era e feve. Këpëton, do më thonë, u fut sundimi fetar, ideologjia fetare, sundimi fetar, u imponua me dhunë, dhe deri sa kapi zenitin e ti, majën, që feja, do më të organizat fetare, si në lindje dhe në perëndim, sepse mos harojmë që sultani ishte kalifi, pra ishte më i madhë. Dhe si në lindje dhe në perëndim u krijuan milete ose perandori me përkatësi fetare. Me përkatësi të theksuar fetare dhe ishin shtete fetare, pavarësisht në perandori fetare në sakt. Pra, dhe mbretërit kanë gjizur me dhunë besimin në një prej feve të ndryshme. Po pra po, në kupton, do me thonë, mi po, kjo skematizimi i pushtetit, pikërisht pra, sepse për këtë desha të dalë tek kjo çështja që këtu nuk kemi të bëjmë me gjithë rastin. Nuk kemi të bëjmë as me imponim force. Për arsye sepse perandorit, përgjithsisht, ato, në qoftë se do t'i marrin të vilqëna, perandorit, qoftë Romakia, qoftë e kishin forcën ushtarake për t'u përgjigjur ca i ftarve. Po. Fetar, të cilët kërkonin ndryshimin e ideologjisë. Në fakt, në teren, nuk është se kanë gjetur ndryshim të ideologjisë. Pra arsye e thjeshtë, sepse përveç se neve i kemi ruajtur deri në thuajse ditët tona, do të deri nga vitet 1920, 1930, për mos thënë më pas, po që i kemi ruajtur institucionet e vjetra, që nuk bëheshin më, për shembull, në këto amfiteatrot, po më bëheshin ke mexhlisi, pra ke mesilisit, bëheshin ke logu, bëheshin tek rapi në fshat, pra këto logjet që mbidheshin dhe diskutonin punët e fshatit. Logu i burave. Po logu i burave. Dhe ky ka qenë funksional, sigurisht jo me pushtet të gjërë, pra arsye sepse pushtetin qendror ne kemi qenë në pushtim, edhe imponoj me anë të ushtrisë. E nëmpi imponojnë me antë administratës, por në thelë me antë ushtrisë. Sepse ne kemi shumë kapedanër, si në veri dhe në jugë, që janë ndeshur gjatë reformave tanzimatit e më pas me këto duguri, pikërisht ka qënë kjo rezistencë. Ose për shumë marveshja që bëri sultani për shumë me Himarën, apo me marësin të në periut, që për të sunduar si pas venomeve të tyre, tjera me antë. Pra, shpikërisht kjo. Dhe, para se ta bënde sultani këtë punë, pra ndaj të thash, e bërë në kryqëzatë. Dhe me thënë, ato bërë një qilizëm në teritoret shqiptare, sepse në thejtë, ajo që kundështoj feja, ishte mentaliteti, ose jo mentaliteti, po idia.
Dia, e cila buronte dhe kishte zënë vend në këto territore, të cilat ishin banoreshin prej arborore. Pra, janë masakruar gjitha këto popullsi që ishin të ditura dhe kishin një uri dhe që nuk as që pyesnin fare për fetë se ekzistonin apo jo. Dhe kishin besimin e tyre të brëndshëm që s'kishte lidhje me fen. Po pra, janë të themun, po kjo popullsi, më janë bajtë për takatarët, se ka shumë lidhje... Ai thoshte tekstualisht, kur e merrte në pyetje, ai thoshte, a ka Zot për ty? Jo, nuk ka, thoshte. Po çfarë ka për ty? Kjo është dia, thoshte. Po ç'është dia? Dia është thoshte burimi i dritës, të cilin neve duhet ta njohim edhe duhet të ta sendërtojmë në jetë. E kupton ose për shembull i thoshte, e njeh ti trinin, s'ka trini, thoshte ai, për shembull ta zëm, dhe për këtë digje i turnet rrugë. Kupton, jepi dënimi me vdekje. Ose për shembull për kur pyeste për Jezu Krishtin. Jezu Krishti është mënyrë sjellje e menduar, i thoshe, nuk është person. Pa. E kupton? Pra, kjo, këto biseda janë bë. Kjo popullsi që është masakruar për gjatë mesjetës dhe luftrave të mesjetës, që ka ndodhur qoftë na kryqëzatat, qoftë na perandorit e ndryshme që i kanë quajtur romake apo bizantine apo turke osmane, pavarësisht emrit, qëllimi ka qenë një, të zhdukin një popullsi të tërë që ka qenë në qendër të Ballkanit dhe në mes të Evropës. Kjo popullsi, çfarë lidhje kishte me popullin shqiptar të sotëm? Këtë dua të një paralele dua të bëj. Edhe një herë, që të kuptojmë çka ata nuk e kanë pas shumë çështje në tek zhdukja e popullsisë si popullsi. Se sa tek ndryshimi i mentalitetit, po. Një çështje, po. Gjithë çështja ka qenë në nështrimi popullsive. Në nështrimi psikik dhe përdorimi si burim të ardhurave. Po ja, për shembull katarët ata i zhdukën komplet. Ishte një numër popullsie që sigurisht se katarët nuk u dorëzuan. Madje katarët nuk katarët edhe kur sulmoheshin nga këto ushtri fetare apo hordi, ta quajmë kështu, sepse pak a shumë i ngjanin dhe hordive, sepse merrin fanatik, i grumbullonin në mënyrë të paorganizuar dhe i lëshonin kundër njerëzve. Katarët për shembull as me shpata nuk i pritën. Sepse ata besonin, do të kupton tek besimi i tyre besonin që duke i pritur me shpata, ata krijonin karma negative. Edhe kupton, dhe katarët besonin në rinishëri. Dhe kur të vinin në jetën tjetër, do mënë shpirtat e tyre do të ishin të njollosur për shkak se ushqenin urrejtjen e tyre që po i sulmojnë. Pra nuk kanë rezistuar fare. Ata kanë ngulur thikën si në gjalp këta kryqëzorë. Po, ka qenë, domethënë, po, kam punuar lirë shumë. Do ta ripoj edhe një herë një pyetje duke shfrytzuar besimet. Po fjala është këtu që në qoftë se neve do flasim që feja u bë fenomen masiv dhe me demek u përkrah nga popullsit. Dhe kjo ishte arsyeja pse ushtri në territor. Kjo është një gënjeshtër. Kjo popullsi, po e bëj edhe një herë këtë pyetje. Kjo popullsi që u masakrua, që u detyrua të ndryshonte besim, që u detyrua të dilte nga vetja e saj, nga dijet e saj, që këto dije u zhdukën, u shteruan apo mbyllën nëpër kasaforta apo tunele të ndryshme. Çfarë etnie kishte? A ka lidhje kjo popullsi dhe këto masakra që vazhduan deri në ditët e sotme në popullin shqiptar? A ka lidhje me ne? Po më pa tjetër, shiko, pra da të pashë. Si bëhet të lidhja? Po lidhja është kjo, neve gjejmë për shumë, se të përndaj të tashë, kur diskutohet që është ja e transformimit të sistemit politik, administrativ dhe ushtarak në teritorë në Europës, kemi pikërisht këta. Pra, mbi vendosje të një segmenti i cili pasaja për originën nga e ka dhe ku vjen ideologjia e ti, kjo është një çështje tjetër për ta diskutuar, për ta folur, por fjala është si ide të një instrumenti i cili merr pamjen e fes, por që në thelb kërkon të imponoj ligjet e njëshit. Prandaj them që bëhet fjalë për ligje drakoniane, sepse ato quhen drakoniane për arsyeën e thjeshtë sepse nuk janë ligje që burojnë nga njerëzit. Po janë vullnete arbitrare. Arbitrare duke ligjëruar sundimin, atë që ne gjuhën në traditën shqiptare ose në mentalitetin shqiptar kanë mbetur ta hadreqi ose në masës make.
Kupton? Me një tradit krejt tjetër që gjeni në këto teritore. Dhe pikërisht ky ishte vendosja e sundimit. Kupton? Sepse shtrohej problemi i imponimit me qëllim marrjen, vjedhjen, shfrytëzimin e burimeve njerëzore të këtyre tokave. Po. Dhe prandaj do të them që pavarësisht pamjes me cilën vishet, duke e veshur me mantel të zi, të prift, apo duke e veshur me çalmën e sultanit. Po. Në thelb, këto ishin në perandori, pra që sundoheshin nga pra një transformim social i natyrës sunduese, duke e nxjerr shoqërit që ishin nga ai vetë rregullim. Pra, pushteti në një farë mënyre, më falë dhe një sekundë, pushteti në një farë mënyre i është rëmbyer popullit dhe bet në një grup njerëzish që caktojnë aty duke krijuar qoftë fe, perandori, apo lobe drejtuese të ndryshme. Është shumë thelbësore kjo për të kuptuar, po. Po, sigurisht pra qarë që të mbyllura, sepse ti nuk kishe mundësi të hyje në institucionet fetare. Po, në një farë mënyre e shikoj mende dhe sot e kësaj dite, po këshu vazhdonë kjo politikë. Pra, duhet kuptojmë që kur ka filluar. Kur isha një heru në amfiteatrin e Durrësit, që në tonë amfiteatrin e Durrësit, diskutimi që lindi atje, jo po ka qenë amfiteatr, jo po ka qenë këshu, kemi qenë me një 2-3 huaj. Edhe gjë ajo që i thash është se unë gjykoj thash që këto kanë qenë loge të qytetit. Dhe sa më i madh qyteti, aq më i madh logu. Ka ende formën e parlamentit. Edhe sot parlamenti po pra, formën e atyre amfiteatrave ka. Pikërisht pra, po tani kur shtroi problemi i kësaj, ata kundërshtuan se ashtu ishin formatuar. Do të thotë që aty ishin bëshin ndeshje me gladiator, me kafsh, me e kupton. I thash po mirë, mund të të bëj një pyetje, i thash ti kur e di që është krijuar ky amfiteatër? Në çfarë shekull? Shekullin e dytë thash të amfiteatër romak. Në rregull, thash kjo kisha këtu, i thash ti sheh. Është një kisha këtu. E kujt shekulli është? E shekullit 4, thash, sepse kështu datojnë, kështu i ka vënë historia zyrtare gjërat. Po. Po mirë, thash, ç'lidhje ka, i thash, me shpirtin e kafshëve kisha këtu, i thash. Se ti thuaj, thash, që atje poshtë ndeshëshin kafë. Këtu lartë falesh. Ndeshët me kafë, me të kafë. Ndeshëshin gardiatorët, kisha çdo këtu, i thash. Zyrat e kishës zhduan këtu, i thash, në shekullin e 4. Pra, e thënë, se provat kështu lexohen, provat nuk lexohen thjesht se dua unë t'i lexoj ashtu. Po lind një pyetje fare arsyeshme, fare e natyrshme. Në një kasapan, çfarë duan kisha, zyrat e kishës atë, Pra nuk bëhet fjalë që atje kemi pasur kasapan, atje bëhet fjalë që kemi pasur vendimarrje të komunitetit. Dhe sigurisht që në këtë vendimarrje do të ndikon dhe kisha, për arsye sepse ishte e interesuar për vullnetin e banorve, pra për ndikimin politik të vendimarrjes. Kështu që në këtë pikpamje, ajo që quhet mesjet, ne kemi pikërisht transformim të tillë. Do të thotë që në qoftë se kanë ekzistuar vërtet që unë e vë në dyshim, pavarësisht faktit e vë në dyshim se ka arsye ta vë në dyshim, sepse nuk mund të gjeje log në gadishullin ilirik, edhe deri Porzha, jo vetëm në gadishullin ilirik, por edhe në atë që quhet Turqia sotme, dhe ma ta Stambollit, dhe në Anadol, nuk mund të gjeje log, ndërkohë që bëje fjalë për perandor. Pra kemi pas perandor romak, por popullësia vendim mere, ose merte vendime, apo mbante qëndrime politike si pas logut saj. Këto të dyja nuk shkojnë bashkë. Për arsye sepse logu mund të mos i shkonte për hatër perandorit. Mi po vullneti perandorit, apo vullneti i mbretit, ishte ligji kohës. Po, e saktë. Kështu që, po, pikërisht, dhe nuk mund të kishte konkurencë nga segmentet të caktuara paralele të tij. Kështu që nuk mund të diskutojmë, kur ne gjejmë derivon gjurmët e logut, jo gjurmë, po gjejmë funksionimin e logut, funksionet e tij.
Do të thotë që kjo periudhë është shumë e ngushtë, është shumë e shkurtër. Se ndryshe do të ishte fshirë, do të ishte zhdukur. Ne gjejmë akoma meteori deri në 1920 në Trojë shqiptare kemi meteorinat e logut. Sigurisht, jo të një logu gjigant krajinor, jo që ka pas edhe log gjigant krajinor në raste të veçanta, por të logut fshatit pak ose të logut lagjit. Ne i gjejmë prezente. Kupton se po të pyesë gjyshi tanë të tregojë historira. Po. Ende sa. Kupton, pa folur pastaj që edhe forma mënyra se si ka operuar trumbu shqiptar edhe në momentet kryqe të historisë, për shembull, po marrim rastin e shpalljes së pavarësisë, pa shkuar në çik bëtuti më përpara. Po. Edhe në lidhjen e Prizrenit. Mënyra se si ka operuar ka qenë me log, me përfaqësues nga zona. Pikërisht, kemi disa faktorë që na shtyn të besojmë që ka patur një ndryshim të historisë dhe një luftë permanente kundër kombit shqiptar. Pikërisht pra, po të diskutosh çështjen pastaj, që këtu ka pasur administrator apo të huaj në sensin e vullnetit suprem, atëre i bie që atëherë bie që duhet ishte zhdukur logu, sepse historia zyrtare na jep neve këtë dukuri, pra dukurinë e perandorëve, mbretërve, na jep mira vjeçare. Nuk na jep për shembull ta zëm disa qindra vjeçare me ato përpjekjet për të imponuar vullnetin e vet dhe përjedhim ka mbetur tashmë mbeturinat të logut, të kanunit, të se ne kemi pasur kanun në veri, kanun në jug. Dhe më thënë të drejtë zakonore. Të drejtë zakonore, me cilë regulon të mardonje të komuniteti, dhe drejtë zakonore e cila i bëri kashilëk me vetë të randoris Osmanë. Në kuptimin që pati zonat të caktuara, ku perandoria Osmanë nuk ushtronte dot autoritetin e vetë, as ushtarak, as administrativ, as politikë. Dërsa në Europë do të ndryshe me fshirin e Katarëve, me azjësimin prej brenda 20 vjetëve të gjithë të rezistencës së tyre, u vu pushteti i kishës. Dhe pushteti i kishës ishte, do më thënë, ishte papa sovrani, i cili kishte deleguar administrator lokal. Administratorët lokal, që quheshin mbretër dhe pastaj sistemi i vasalitetit, po mbreti që ishte në kreun e sistemit të administrativ të sundimit, jo vetëm që ishte i thtari kishës, por frënsoj nga kisha, kur orzoj prej saj, ndryshe nuk njihej, si mbret. Po pra kisha kishte në dorë gjithë fronin e gjithë fronet e mbretërve. Shtetin territorial, administrativ, po, një tjetër paralele që dua të bëj, lidhur me kombin shqiptar, një fakt që nuk është dhe aq i rastishëm, është që edhe lufta që këto kulte fetare kanë bërë, ose këto perandori kanë bërë ndaj gjuhës dhe shkrimit Shqip. Duke përpjekur në fillim të zhdukni shkollat, pastaj duke ngritur një arsim të ri, jo Shqip. Dhe duke duke ngritur dhe propagandën që Shqipja as ka qenë e shkruar në njerë e këshu me radhë. Por ndërkohë, Europa ka patur një civilizim po nga të parë tanë. Po pra, po vese ka një gjë. Gjuhën që prasim e shqiptarë zonë. Po. Pa mërësisht faktit që këta kanë operuar kështu, me gjuhët neolatine, ti do të gjesh vektorët energjetik të Shqipes, një rokshet e Shqipes, nuk krena shkon. Këton, pamërësish se të transformuara, do t'i gjesh. Po marë, po të them për shumë, po marë të marë një rast kotë sa përëpshu, sepse nuk është kjo pëseda, që po bëjmë. Ne i themi zëmëra. Zëmëra, organi kryesor, jetësor, njeriut, ne i themi zëmëra. Zëmëra, më bje zëri. Sepse po të marrësh energjitikisht e thysh në këto shkencat ezoterike apo kultiste, është qarku i katërt i trupit. Por në spanjisht do të gjesh kurazon.
E kupton, do më dhe ku bje zëri. Sa e bukur. Për dhe më pavarësisht, për pikërisht, për. Ose për shambull, për marë kokë, të veshin e mesën, po të marë dy raste, se nuk duha të zgjatën, pa ka, janë përthuaj se të gjitha kështu. Po të marë veshin mesën, për shambull, i veshin kërmiju, për shambull, është veshin bular. Dhe kështu da gjerë dhe prati nishtë, po këtej, vestibulari. E kuptam? Pra, Kështu që... shqipja është etimologjia që shpjegon, do Po pra, etimologjia fletë shqip. do më thënë. Është bërë pra, pra, u bërë, kur u bërë ndryshimi i gjuhës në Europën në perëndimore, deshën s'deshën, ata mund ta bënin vetëm me devijim të shqipes, nuk mund ta bënin dot në transformimin total. Po, Dhe, po numrat të më faktikisht qëre... kanë ndikuar, numrat, numerologjia kanë ndikuar në formimin e gjuhëve të reja. Nuk, shiko, numerologjia varet si e shef problematikën, sepse pavarësisht, shiko, çdo gjë në natyrë është raporte energjetik. Ata mund ta kenë përdorur ndryshimin e raporteve energjetike që ne i themi numerologji, se në fakt nuk ka numra në gjithësi. Dhe numra ka koncepte njerëzore. Prandaj Exact. jeton në Shqip në um er, domethënë në tingullin um, në energjinë e tingullit um. Në umë erë, është numër. Numër, I po. temi? Po, numër, në umë erë. Sepse e kemi diskutuar që është që dhe më të energia e kosmosit ka tingu i numër. Po. Erë është e si që Në emisionin diskutuar e të kaluar e kemi diskutuar, po. Po pra, kemi diskutuar. Kështu që dhe kjo, numerologjia përdoret për të sfazuar njeriu, për të nxjerrë nga energia e tij, Kupton? Me qëllim që të mbahet në vibrime të ulta të mos shohë. Të mos shohë, të mos ndjejë. Të komunikoj keq me njëri tjetrin, me qëllim që të mbetet i përçar, dhe rrjedhimisht pastaja është lehtësisht i administruar. Ose besimin Kupton? e ti Futet. t'ja japi Futet. dikujt tjetër, po. Pikërisht, pra, pikërisht, po. Ta kam fjalën dhe ta këtë bënë. Shkoduan energjetikisht njeriu, duke devijuar tingujt e shqimes. Kupton sepse nuk ka asnjë arsye për shkakun që përderisa tingujt janë atje, ti ta lexosh François Francois. Kupton? Domethënë, ai ka vënë këto punë, ka futur këto mekanizma me qëllim që të bëjë pikërisht çkodimin e njerit. Ku është tingulli U dhe A, nuk ke pse V O I S. E kupton? Pa i ndryshe shkruan, ndryshe e lexon. Prandaj kur të thash për punën e alfabetit latin Po. në bisedën që kemi bërë para rreze, të thash Po. ai i ri vetëm shipës i ri sakt. E kupton ka numrin 48 të kostumit 48-a. Kurse tek latinishtja vetë, tek frëngjishtja, tek anglishtja, tek ai i ri numër 52-shi kur trupi është 46-a. Ri gjerë sepse ka inflacion tinguj. Dhe ky inflacion është përdorur për të shkoduar dhe për të efektuar vibrimin energjetik të njeriu. Dhe pikërisht, domethënë, pavarësisht kësaj loje, sepse kaluam tek loja që është ndjekur edhe që këta i thonë edhe ndryshimi i gjuhës pare e të tjerë, Zoti ndryshoi gjuhën e kujdun historia e kësaj natyre. Por e kisha fjalën këtu që do u fut në këtë lloj skeme, sistemi politik i asaj që quhet Mesjet, dhe lufta ka qenë kjo, pikërisht lufta midis pronit dhe vullnetit të njëshit, që ne i themi ligje drakoniane, midis dhe lufta midis ligjeve dhe vullnetit të komunitetit. Kupton? Dhe ishte kjo që u vendos dhe që u shoqërua me vendosjen e sundimit edhe të vullnetit sundues nëpërmjet instrumentave pastaja administrativ, prodhimit të shkencës, prodhimit të ideologjive e të tjera me radhë. Kur erdhi momenti që feja u loth nga kjo punë, sepse kemi një konsumim total të fesë, dhe popullësia duhet të administrojë në mënyrë kapilare, u krijuan, u sendërtuan në mbretërit që kaluan pastaj në shtete. Në feja u trojë në skalionin e dytë, për të fshehur, nxorin mbretërit përpara, të cilët mbanin përgjegjësi para njerëzve,
Por ama që i frosote vetë. Kja të kurorën në kura arin, ja e për vetë. Po, pra ishte po feja, po papa që i jetë. Dhe ka ende, të, ende ka fuqi dhe dominancë po papa në këtë histori. Pra da e të tashu, të rojtë skalionin e dytë, por nuk lëshoj pushtetin. Po pra. Dhe ajo që... Dhe, po? Dhe, pastaj janë dobi, ai fenomen social i cili pritej të ndodhte, kupton, që gjithë të zëmëratën, sigurisht, edhe të nxitur dhe të orientuar, sepse normalisht që ju e dini shumë mirë që çdo lëvizje që ka ndodhur në shoqëri është para përgatitur me një shtat ideologjik. Kupton? Dhe ndodhi i famshmi revolucioni francez apo i Cromwellit në Angli e tjera që mbretërit u bën në objektivi i goditjes. Se u shoqërua me prej në kokës. Po. Me heqjen e vargonjve nga këmbët të bujkrobërve, nxjerrjen e tyre të lirë në qytet, po pa resurse buke, pa resurse ushqimi. Kupton? Dhe u krijua ky sistem shtetëror i veçantë, i cili sërish është dominant fetar. Neve kemi të ndjeshëm këtë nga dishullin i lirik, po të më shërë, shtetet janë krijuar, rrotu Shqipërisë. Po. Andaj të thash. Janë të gjitha shtetet fetare, fundamentaliste, të krijuar me material gjenetik arbëror. Pra, janë ndarje të trungut etnik shqiptar dhe kanë krijuar përmes shqiptarëve. Po, si fetar, me tjetër si fetar. Shtetet të tjera. Ai prandaj thoshte ky Hakim Pasha. Se i thoshte sultanit që po doli historia e tyre mori fund perandoria. Se ishte material gjenetik arbëror atje. Po. Po ishte plan nga pluri. Pse u zhdukën arbanitët? Si ishte material gjenetik shqiptar, por ama duhet informatuar si pas fesë. Po, në një farë mënyre edhe feja është transformuar, sepse ka qenë tjetër gjë shprehja e fesë në për popujt, ose në për popullin që ekzistonte në Europë, sidomos të gatishullin balkanik, dhe tjetër gjë feja që u adoptua dhe ju morë këtyre njerëzve dhe u bë si pas stilit të shfrytëzimit të popujve, si pas stilit që ka ende sot e kësaj dite, që shfrytëzon paditurin e njerëzve, paditurin të cilën e mbollën vetë. Po pra po, do më dhe shiko, kë gjithis, feja njëherë është pararendur nga një ideologi i rujtarie. Po? Dhe ka mundësi shumë që në vëndet ku banonte, glonte një i riu, të kishte sistem i rujtarie. Pra arsye sepse një i riu ishte i shkëputur nga vetë perëndim. Nuk e dinte të vërtetë, dhe s'kishka ta dinte. Kupton? Ose të paktën i shifte me inferioritet perëndit sepse ishin më të realizuara gjenetikisht në marrëdhënien me natyrën dhe me kozmin. Po pra. Madje dhe thosha që u transformuan Biblat, Kuranet, tëra u transformuan, u morën nga çka ishin në fillim, edhe u transformuan u bën kështu siç janë sot. Madje nuk e dihet se kam të herës parë kur ka fjalë në Biblën e vjetër që është gjetur në Angli, një Bibël që nuk deshifrohet. Fjalë të cilat i përkthen vetëm, apo i kuptohen vetëm duke ditur Shqipen. Drihtet me rahen, si e thamë, radhën e parë. E mirë, mirë, shiko, dakor. Drita po të bjeri, zotat... Aspes janë, shiko, e gjithë historia, po të avëshre, se që ne pa. Kemi në Shqip. Në qovë se Biblia, për shëmbulla, po Kurani, të thot ty që Zoti krijoi njeriu, një fakt që është relativisht i vërtet. Po... E para sepse nuk ka Zot. Po. Në Shqip, ju në Shqipe nuk i gjen emër Zotit. Dhe kjo është e vërteta. Zot quhet vetëm njeriu, Zoti Petrit kur themi, Zoti Pilat. Po, jo, ne kemi, shiko, ne kemi një paradoks më të madh, që neve themi për shembull Zotni. Zotni do të thotë një Zot. Një Zot, po, Zotni. Po sigurisht. Kupton? Pra, pse, sepse kjo mohon këtë zonë, Shqipja. Në kohë që të pohon që ke një të riu, pra një shqiteri. Këtë dalë, i cili vërtet është kryuar tu.
në tokë. Po. Dhe kjo e vërtet, e cila vjen nga Shqipja, është se dërtuar, transformuar me qëllim sundimin. Sepse qabën, ne themi zotë një një zotë. A i thotë, jo, zotë i është si i për thotë, ti e delja. Kjo e transformimin është pikërisht kjo, mbjedhja e energjisë së njeriu. Pikërisht. Po prandaj u zhdukën shumë biblioteka në qarkullimi, prandaj u fshehen libra që të binte dia e njerëzimit. Pra, në shtrimi ti. Dhe unë kështu e shoh këtë dukurin që ka ndodhur në mesin. Tani, këta që lidhen dhe kanë shkruar tekste për komandantin, mbretin Hasan, mbretin Ambrosio, e kujdiun, me emra, me gjëra, se si unë desha i me mbretin tjetër, janë trilim. E se si, po, Sultani Selim u fut me dhunë në trojet, kupton, ose këj Fatihu që kapi me force zjuar si Konstantinopolën, këto lloj historisht pastaj, janë kakafoni. Të janë trilime. Për të, urdhëro? Janë trilime. Jo, janë, shiko, janë zbukurime, që, po të një loje të gjërë të male, loj krejtësisht e organizuar dhe raporduar. Se nuk kesi të kesh në vitin 1050, hiqe koncilin në ishujt e Danimarkës, që këta nuk e japin, nuk japin se është bërë pa protokollaj. Dhe ke krijimin e tashtu quajtërave kryqëzata, të cilat vinë me kahje nga perëndimi në lindje, dhe pikërisht në këtë segment, ka dishulli lirik, Anadol, Jeruzalem. Dhe pas mbylljes së ciklit të kryqëzatave, ke të kundërtën, ngrihet perandoria e Gjigiskani, edhe Osmanve, dhe sulmon po të njëjtin shtrat, i cili u bën në fillim qilizëm nga kryqëzatat. Dhe e gjitha kjo paraqitet si gjoja konflikt fetar. Dhe në thelb, kështu e kishte pamjen. Pse? Sepse njerëzit të ushtan nga trut, por gjithë synimi nuk ishte ky. Gjithë synimi ishte goditja e mbetjes së dijes së vjetër që ishte pikërisht në këtë rajon, në këtë vallë. Se ta thash, në qofë se diskutohet çështja e Jeruzalemit, ose marit shenjë, qëfar kishte, qëfar kuptimi kishte kryqëzata e tretë e zhvilluar në perëndim të Europës? Pikërisht. Kështu që, me sjeta, këtë kuptime, këtë rol ka, ishte një moment pararendës, ku u bë internacionalizimi i njerëzve në milete fetare, në grupe fetare, të cilat gjithmonë u vunë për shkak të këti mekanizmi të fesë në konflikt me njëri tjetëri. Pra për qa e sundonë? U vunë në konflikt me njëri tjetërin për arsye fetare. Deri sa erdhi momenti që pas rënjes ose më saktë të heqjes së fesë në skalion të dytë, po pa lëshuar pushtetin real, u krijuan shtetet. I njëti mekanizëm ka funksionuar dhe për shtetet. Vetëm se tani feja ishte kaluar edhe një hap më tutje. Jo vetëm që kishte marrë vetëm gjoja pushtetin ideologjik, por kishte dalë dhe si bamirëse. Pra, duke bërë pastrimin e gjithë mizorive që kishte bërë për qindra vjetë kundër njerëzve. Kupton, dhe po të t'i gjosh sot, për shumë, brezineria, po, këta që nuk e kanë iden, ose që kanë lidur vonë, po të gjosh hoferja, thot mos vjetë, mos bëjme, e kjo është ngjeshtë. Po? Kupton? Kjo është ngjeshtë, se deri para 200 vjetëve, është luftuar në emër të fesë. Edhe sot, madje, diferencat që bëhen, ose ndarja mileteve është sërish fetarë. Pamërsisht fakti se ata kanë copëzuar dhe kanë vënë administrator. Dhe sot në inatin, për shumë, e kemi me vegla të fesë. Sot ne, njerëzit. Këtëm, inatin e kanë të hiki Makroni nga qeveria, të hiki Albin Kurti, të hiki Saliu këtu, këtë gjumë.
E më tonë me njerës që në duket parë, duket si kur s'kan lidhje me fe. Në fakt janë vegan të fesë. Edhe këtë prandaj nuk është çudi që në për Facebook e apo këto, njerëzit i hedhin medaljet që japin në qarqet fetare e këtyre njerëzve. Dhe prioritetin që kanë. Pse? Se pushtet realisht pushtetin e ka prapë instrumenti fetar. Sepse a ju anfroni. Po pra. Kupton? Në këtë pikpamje, historia e mesjetës është kjo. Problemi është se palët që jepen në historinë, atë që quhet historia zyrtare, janë të transformuar. Sepse jepet po marr kot Skënderbeu, ndërkohë nuk jepet motivi i luftës. Ne vërtet për shembull me Gjergj Kastriotin kemi pasur një rezistencë kombëtare. Po. Dhe një rezistencë që nuk bëhej thjesht për të mbrojtur një tufë njerëzish. Po për të mbrojtur një qytetërim të tërë. Po për të mbrojtur një qytetërim të tërë, e kupton? Një qytetërim të kompozuar, së pari me shpirt, me ideologji. Megjithatë, sipas asaj që dim, histori Skënderbeu përsëri u luftua thuajse nga të gjithë dhe po sigurisht ishte që do luftoj nga të gjithë. Dhe çuditërisht mbijetoi dhe i vetëm, por përsëri u luftua edhe nga ata që kishin përreth dhe nga ata që dukeshin sikur e ndihmonin në një anë në anë tjetër e luftës. Sigurisht, sepse në thelb biseda, nëse do ta marrim bisedë, edhe e shkrepjen e armëve, biseda bëhet për azgjësimin e asaj që ishte dhia e vjetër, që ne i themi liri. Qëllimi ka qenë një, i vetëm, shkatrimi i dijes së vërtet, i dritës. Një pra, dhe këta që reken tani për shumë, për t'i vënë titull Skënderbeu, jo i tha papa kalor si krishterimit, apo është serb, apo është grek, apo është kujtjum se shfar, aty që dojnë të gjithë, pra arsye e thjeshtë, sepse në qofë se do marrë është që është një serb sot, po kur s'ka patur serb, serbi, si mund të jetë serb? Po jo, jo, është një shqiptar, se ne dim tani, kush ka qenë në mbreti i parë serb, edhe që nga Kelmeni ka ndalë. Po pra, nga me origjinë shqiptare edhe ai. Po pra, po fjala është, një serb sot është një shqiptar, në të pakën në 30%, një shqiptar i shplar me ideologjinë e kishës slavë. Pra, një grek sot në loj kisha që ka përçar identitetin shqiptar përsëri, duke i po, etiketuar dhe duke i dhënë edhe nacionalitet tjetër. Të pra, paqen. Po, nëse ai do marrë Skënderbeu si hero të mes jetës. Ati i bie emri serb. E di pse i bie. Sepse ai rezulton të mos jetë më një i tharë i kishës slavë. Për arsyeën e thjeshtë, sepse heraldika që kishe Skënderbeu, gjua e folë, aleancat që bëri, lidhja vetë e lejës, nuk shkojnë në kartë kishës. Po. Shto sepse heraldika e Skënderbeu, cila ishte? Ishte Shqipja dykërnarë, me Siriusin, Sipa, ose yllin e. Po. Po, në fakt, në fakt për krenarja Skënderbeut ju bë dhurat nga papa disa pak vjet para se papa të largoj nga jeta Skënderbeu. Si dhurat? Ajo ka qenë Alfonsit, Alfonsit Napoli si dhurat, nuk është bërë nga papa. E Alfonsit, për krenarja. Edhe, mirë po, simbolika që ka, duke filluar që nga Rozeta, që ka në simbolikën e saj. E duke marruar tek tek Ciapi, ose dhia që i themi, no, nuk kanë lidhje me konceptet fetare. Shkojnë shumë kohë më përpara, po, demonizimi që e bëhet brirëve tashi në këtë erën e re që thuhet jo brirët janë të satanit, jo janë të djallit. Ç'lidhje kanë lidhje me brirët në përkrenarjen e Skënderbeut apo janë tjetër gjë? Shiko, demonizimi që i bëhet këtyre unë zdua të futem në këto sepse këto janë trajtimet këtyre teorive okultiste dhe po, ezoterike. Pjesa dërmuese e njerëzve, po. Pjesa dërmuese e njerëzve nuk kanë qasje. Edhe nuk do na kuptonin, po rrugë marrësh. Dhe vjedhimisht, dhe vjedhimisht keq kuptohen. Amaltea, që i thonë këta,
është amëldhije është i amri i dhisë, shqumësht, nuk është emri i dhisë. Po. Këta? Edhe në Pavarësisht, Shkodër akoma i thon Tamël qumshit, nuk i thon. Po sigurisht, po sigurisht. Nuk i thon sigurisht. Qumësht, i thon Tamël. Edhe ami që të neve themi, apo, është pikërisht tingulli i universit, unë. A i është. Po. Që ne në toskërisht është ruartur që umë është. Ky është umë le, amër i amër, amër ti, ajo shkruhet tea dhe lexohet rria. Në tingullin original si që ka qënë shkruajtur. Si që ka qënë shqiptuar. Po? Pra... Nga ta që ka shkru. Pra i është amëllë dhije. Dhe Zeus i ulshyre me të amëllë dhije. Dhe ti e ke, të biseda që bëmë ja, rrë dhe pa. Ja pra kemi një paralele. Dhija, dhija është e njëta gjë. Dhe dhija dhe dhija. Po pra po, sepse edhe ato o bridët, po zdeshat hyja tje, pra ndaj edhe nuk duhet të rëshkasë. Po ndajt nga të smova se duhet të japim pak dritën të këtë... Në këtë mirë pra, sepse ja, po ta vësh reti, po? ne kemi uzancë, kemi përdorim. Që brite e dashit, ne i vëmë në kryet shpis. Po. Tek port. Po. Sepse ato janë spirale. Spiralja e... Po. Janë spirale. Po. Dhe dikur, brirët janë përdorur për amplifikimin e zërit. Sepse mënyra se si ato janë ndërtuar për shkak të forcës së natyrës. Ta sa që ne i themi, ato kanë djekin spiralin e zhvillimit. Po. Dhe janë i bazën e pis të ndërtuara që këta i thonë spiralja e Fibonacci. Por që në fakt ka qenë i njohur nga të vjetrit ta. Para se ta zbulonte Fibonacci. Po sigurisht, Fibonacci është shumë i bonë. Da më thënë, po të marrësh ciklin, se tani po kalojmë prapë në duke dalë nga tema, se nuk e mbyllëm çështjen e pavarësisht se të gjitha debatet që bëhen në botë sot, po. Këtu përfundojnë tek lufta midis dritës dhe errësirës. Pikërisht. Edhe kjo që thamë ne mes jeta, edhe mënyra e qasjes së forcave të errësirës për të dominuar njeriu. Dhe për ta sunduar atë në mënyrë kapilare, gjë që kanë arritur sot me anë të parasë. Pra një fëmijë i sapo lindur, apo qoftë madhor, i sapo bërë madhor, që ka mbushur moshën, të nuk varet më nga prindi. Po varet nga paraja. Dhe parane e me tonë e pret, a i që sëndon. Kështu që, dhe në thelb, kjo ka qënë gjithë përbysja që ka ndodhur për 2000 vjetë. 2000 vjetë që e mbajnë këta zyrtarisht, sepse në qofë se neve do t'i referohemi studiusve kontroversial, që japin dhe fakte, duke bënë në dyshim shumë gjëra themelore që janë dukur, gjatë historisë, se për shembull ke këtë është një dietar rus që ka studiuar me në ekip, jo vetëm si ka personale thjesht. Për shembull që ai thotë të gjithë historia e shkruar është e sajuar. Dhe ai të jep skema si është ndërtuar. Duket qartë. Matematikisht. Po prapo, dhe ai jo, ka bërë trajtim shkencor të skemave se si funksionon, domethënë tek të gjitha llojet e perandorive, e qytetërimeve, ai gjetë të njëjtat formula. Po pra. Që pretendohet në shkrim. Po kupton? Ndërkohë që dhe libri i tij kështu ka vënë titullin 400 ani dingani, domethënë 400 vjet pashtrime. Sepse ai pretendon që brenda këtij 400 vjeçari është bërë gjitha kjo. Po. Kupton? Dhe janë racionale ato, sepse nuk i në shifrave nuk i ka shkon. Nuk i ka lëviz. Gjeometrisë nuk i ka lëviz. Dhe
duke e qenë e tillë paraqitja që ai bën, atëherë normalisht që të ne fik pyetje. Neve që jemi Shqip po? Dhe Shqiptar, që i kemi ruajtur sa gjëra që nuk shkojnë me formën e re që kanë dashur të vendosin. Po? Sundimi, po kemi luftuar gjithmonë për lirin, kemi qenë gjithmonë kokë më vete, logun e kemi pasur deri ditë të vona, e nuk kemi njohur sundim. Po? Kupton? Ose kemi refuzuar. Ne kjo në gjithë, në gjithë sepse këto fenomene do t'ishin zhdukur si qa zhdukur në Europë, se dhe Europë Shqiptarë marronë ndikuar. Po pra, si u zhdukur Shqiptarët në Europë dhe këtu mbjetuan? Po këtu mbjetuan për arsye sepse e parë që kjo është teren malor. Ose u asimiluan, me thënë, jo u zhdukur, po u asimiluan, sepse një racë është dhe aty racë e bardhë është në gjithë Europë. Ose po këtu dhe është teren malor. Dhe po përpiqet kjo asimilim të bëhet ende me forma tjera sot, po që është tjetër temp kjo. Ky është teren malor. Po? Përgjithsisht. Ne kemi si përfaqen ku kemi mbetur aktualisht, dhe nga buron dhe forca jonë, është i teren malon. 2 të tretat male, 1 të tretat ka qenë këneta, se s'ka pas pusha. Po, dhe, ka qenë dhe me vështirë lëvizja për poshtjen e dhe Shqiptarë. Jo, po, ka qenë me vështirë për plasja, në teren malon. Po? E para, e dyta, këtu ka qenë burimi i gjithë forcës së asaj ideologjie, asaj dije më saktë. Pra ka qenë bërthama e dijes. Që së ndonë dhe në gjithë bodhë, po ka qenë është mali i perëndive, do dona. Po, fiks. Ndaj shpikë dhe i shtet tjetër poshtë që e quajtë në greqimën brapa dhe që po mundohen prapë sot e kësa dite të na bëjnë zborë me atë shtetë edhe me të drejta që po na merën në mes ditës. Po, grekët dhe serbët që na kanë bërë, përfshirë dhe turqit, pjesa elitare atje. Kanë të njëjtën krim, ja. Të njëjtën mënyrë krimi. Kanë të njëjtën mënyrë krimi. Nga përçarja shqiptarëve. Po sigurisht, po sigurisht. Është shpërarje fetare që ju është bërë, dhe sot ata identifikohen me sundusin e tyre. Sepse sulmet janë bërë në emër të Allahut. Sulmet janë bërë në emër të Zotit. Sulmet janë bërë në emër të kujtun, Krishtit. Sulmet janë bërë në këtë sens flas. Që ka qenë një shpëlarje trunore dhe rrjedhimisht sigurisht që do mbetej fronti i vetë, do në si thua pjesa e vetme ku mbeti pa u goditur thelësisht ishte pjesa malore që ata sot ja kanë dhuar dhe emrin, e kanë bërë gati shumë balkanik. Po tonë, por që ishte pjesa dërmuse male. Ka që pamundur ka që në lufta në këto male, sa se më kam bërë qundi, ku kam qenë në Cukal, të Dukagjinit, atje do të gjesh për shumë një emër që i thonë akoma muri i Turgut. Muri i Turgut, sepse atje kishte arritur të shkonte Turgut, kishte ngjitur dot në sipër. Ose kemi pas neve në artin tonë ushtarak dikur para 90-s, që të quaj si pas sistemit arti ushtarak popullor, faktori par aleat që kishim, ose ishe renditur, ishte malet tona të pathyshme. Kupton? Pra, ka qenë ky faktor që i ka mbajtur të fundit këtë grup arbërorësh që kanë gjalluar në këto territore. Po. Dhe kjo ka shërbyer pastaj edhe si rezonim, pra nuk ka lënë, është si punë Kosovës, që vërtet ra në sundimin serb, por duke pasur qendrën në vendin anë, Shqipërinë. Po. Ende gjallë, shpresat për liri nuk pushuan ku. Kupton? Dhe dhe në këtë trup, mam të gjallë dhe atë gjymëtyrë. Po pra. Pra, janë mundur gjithmonë të sakatojnë pjesë të trupit të këti vëndi për të zhdukur dhe këtë bërtham që kam pjallin që pse ne mbetëm. Po pra.
të fundit, dhe pse këto institucione kaq të strëlashta, që ka të bëjnë me dijen e kozmosit, i gjejë gjallë në Shqipëri deri në 1930. Kupton, sepse në 1925, për shembull, është mbledhur kuvendi i Labërisë, që ka bërë ndryshimin e kanunit të Labërisë. Po. Që mos merre gjaku me gjakmarje, por të ndryshoj, të shpërblej me pasuri, me kokë dhëna, ku gjumë dhe gjëra tjera. Si pas dëshirës të dërduar. Kemi kanun e Idris Sulit së fundit në vitet 1800, kemi të Petro Zhuratit në 1925. Po, në kohën e Bizantit. Që Bizant, jemi 1925 në para 75 vjetë. Po, po. E kam fjallën, jo përmunda... I kanunit të Labëris. Po. Po ka qenë gjallë e kam fjallën. Dhe po të diskutohet çështja që ne kemi 2000 vjet të pushtuar dhe të azgjësuar në perandorin që ignin e vinin, duke filluar që nga kolonit greke, një mashtrim i madh. Një mashtrim i madh sa qesharak, kupton? Aq grotesk, aq trishtus. Edhe vazhdojnë ende sot për ditë me ditë. E duke mbaruar me atë me pushtimin romak, e duke vazhduar pastaja me Bizantin, e duke vazhduar me Kryzatat, e duke vazhduar me Perandorin Osmane. Këto? I thonë, 2000 vjetë në tundrën e ideologjive dhe sistemeve sociale të huaja, me ushtar të huaj të koka. Dhe ti të ruash një tradit që shkon për para Krishtit, po, në organizim, në dije, në mentalitet, në gjuhë. Më është një qikë, nuk e di, po për mua është o vitalitet i është zakonshëm. Ose në një mrekulli hyjnore që për në jo, ende... Jo, ose historia që nga kanë dhënë nuk është e vërtet. Po? Top. Ose historia që nga kanë dhënë nuk është e vërtet. Po, pa tjetër, kanë bërë shumë ndryshime për gjatë historisë, shumë libra të fsheura, shumë biblioteka të shkatruara, të rënuara, të djegura e të fsheura, që janë gjatë gjithë kohërave, ato kanë folë për tjetër histori. Dhe ke ende sot studime të cilat po i nxjerrin historianët dhe ata studiosit e historisë, i kanë treguar edhe albanologët të shumë të në Gjermani e kudo, që flasin për një histori ndryshe nga ajo çka po na pompohet së fundmi. Ka 100 vjet që historia e shqiptarëve po transformohet dhe po kthehet në diçka ndryshe nga çka qen. Ne kemi prezant sot këtë fenomen. Po. Tani çdo shqiptar që ka një lloj sensi ndjeshmërie. Po. Edhe arrin të lexojë. E ka parë në media që shumë ministra kulturës, apo dhe kryeministra, vinë në Shqipëri dhe bëjnë presion për Ministrinë e Arsimit që të mos japi e mos vërë fenomenet që kanë ndodhur në historinë e Shqipërisë në raport me grekët. Edhe që literisht mere në referencë këto kërkesa. Në raport me Serbi. Po, bre. Këptar? Zhdukin histori dhe nga libra të tanë. Kështu që ne kemi evidente këtë lloj mashtrimi. Do shta, kjo është një nga arsyet se populli shqiptar ende vuan në këto kohra, në këto epoka moderne që mund t'i quajmë, por që dikur kemi qenë më modern se sa sot, si pas këtyre historive. Pra, janë pikërisht këto frustrime. Jo vetëm aq, po t'i futesh Shqipes, po? Shqipja flet për gjëra që vetëm në filmat fantashkencori shqetësot. Pra vetëm në ato filma arrin të shohësh atë që artikulon Shqipja. Biles, edhe ato filma nuk janë në gjendje ta japin ashtu siç flet Shqipja. Pra vetë fjalë për një dije shumë shumë të lartë, shumë të zhvilluar dhe për shkencëtar që janë që mbahen në botë për shumë të në koka të mëdhaja. Po. Si shkallë, cilësore të zhvillimit të shkencës.
Dhe këtë që po them, e them duke marrë parasysh që ne shkojmë në shkollë dhe ne nuk na zihet në gojë ajo lloj dije që neve e flasim për ditë. E jo vetëm shkollat shqiptare, por edhe në shkollat e huaja. Do të thonë, njeriu i jep po flasin për Greqin e lashtë vazhdimisht edhe nuk po flasin që kjo histori e lashtë në atë kohë trashëgimtar ka shqiptarët dhe jo një kom të ri të krijuar po nga shqiptarët që sot quhen grek. Apo jo? Për atë që quhet Greqi e lashtë. Po. Në përshkolla po mësohet një histori, pra po i pompohet studentëve për Greqinë e lashtë, ndërkohë që po i mohohet, po i transformohet drejtimi kësaj historie, kur nuk kanë qenë grekë të lashtë, nuk kanë qenë arber të lashtë. Po, mirë, po, nëse... Si me ndonë, të bëj një pyetje, po, si që mund t'ja u bëj gjithë kush që ka fatin e madh të ullet në tryeza me bashkëbisedus, qëllimtar. Se ai që nuk vjen qëllimtar, ai arsyes i nështrohet. Po. Qëllimtari nuk i nështrohet arsyes. Se ka qëllimin e vetaj. Një pyetje fare ordinere. Si ka mundësi që të varet një mësus të vritet, të pritet një mësus që mëson një gjuhë të një popull? Nërkohë që gjuhë të tjera, si që ishte Grekja apo Serbja, ju e pëshin të drejta shkollash. Po pra, ka qenë Petronini Luarasi, për shumë një nga shëmbuj që është ekzekutuar, po kesh, vetëm se... Po kesh, ke Palamaq, Petronini Luarasin, ke Negovanin, ke Pandevisot Tirin, ke... Për shumë dhe po të marrë këta, sepse këta kanë betur, si tonë, kam betur si të njohur publikisht si episode. Po. Se episode ka pas pa fund. Si që mund të ndodhi sot, që të ketë një dukuri me motive të pastra të tila. Po ja, si që ka ndodhë me mikun ton, me të ndjerin Altin Kocaqi që... Po jo, nuk po e shtyra atje diskutimin, sepse është që ajo mbetet për shembull për të bërë lidhje dhe gjëra të caktuara dhe kujti unë do më thënë hulumtime, po këto janë evidente. Po. Nuk është çështja për shembull, se para se të, po marrë kohë, para se të helmoj Petronini, u shkishërua. Pra ka pas një luftë progresive ndaj tij nga kisha... Sigurisht, pa pa, se të tentuar ajo luftë. Greke. Po pikërisht pra, për shumë, ndërkohë që a i gjep të licenca që të kryosh i shkolla, ishte sultani. Tani më thuaj ti mua, që lidhë të sultani me fanarin e kishës gëri? Po pra. Se vetë vetë njëri ishte ortodox, tjetër ishte musliman. Fenë luftë me njëra tjetër. Kjo është buria që i bie nga politika, ideologia, dhe kupton mashtrimi. Po ama këtu ke shqiptarët ishin dy bashk. Njëri malkonte, tjetri u shkatonte. Njëri elmonte, tjetri varte. Kupton? Dhe gjithkuq që i nështrohet arsyes, po ti kërkosh një arsye, e jam i sigurt që do thotë që diçka që është e pashpjegueshme rimbrapa. Ne si shqiptarë dimë se që rimbrapa. Prandaj shumë nga historianët serioz, edhe albanolog të pa anshëm, kanë thënë që historia e botës dhe Europës do të shkruhet vetëm kur të flasin shqiptar. E ka thënë dhe Leibniz këtë gjë. Historia e botës do të jetë saktë kur në të marrin pjesë shqiptarët, kur ata të shkruajnë po fjalën e tyre. Se janë njëra nga palët, prandaj do thash, janë njëra nga palët e historisë. E di pse janë njëra nga palët. Janë njëra nga palët sepse kish kanë pas dijen e perëndive. Kjo është gjuha shqipe. Kanë pas strukturën sociale të organizimit perëndive, që ishte logu
Ai që i themi log neve. Kuvendi, Të bura, ngjat, logu. Po, ky prish kjo na të ngjat me mungon fjalë. për të organizuar dhe për të bërë përsëri shtetin, për të marrë përsëri në dorë fatet tona. Kjo na mungon, bashkimi. Mbi Petrit, prapo, pa po? kjo mungesë bashkimi, nga që faktor të vjenë? Kjo mungesë bashkimi, ku do në gjdo qarje apo plasë që ka shoqëria jonë sot, do gjesh gishtat e tjetër kujtë. Pra jo të faktorit dhe interesit shqiptarë. Kupton? Pra, ideologjia dhe popullsia shqiptare ka qenë njëra nga ka u i dënë në gjdo histori, ka dy parë që për të pas një luftë. Ka dy parë. Dhe midis luftës, midis lirisë dhe sklavërisë, njëra nga palët që përfaqëson dhe lirinë ka qenë pikërisht ky popull. Kupton? Tani këtë ne mund ta copëzojmë. Komandanti Anjou që erdhi me forcat e kryqëzatës që mblodhi nga territori këtu deri atje, general i shquar, e kupton? Sulmoi në drejtim të Shkodrës. I ra nga sipër nga Triestja, kurse tjetri, Ambrozua, mori anijet dhe i ra nga Britisi për në Durrës. Ne mund të flasim dhe kështu. Dhe ta quajmë histori. Por i vjetri onë na i kalën me legjendën e Gjergje Lezalis. Kupton? Dhe ai nuk flet që, nuk thot që si thonë, kaloi këtej. Ishte kalimtar. Qoftë Anjouja, qoftë Ambrozio. Pa i thot bajlozi si që doli nga deti. E që kërkonte nderin, kërkonte pasurin, kupton? Lirin. Kërkonte dhe lirin. Pra, po sigurisht pra, lirin. E kupton si e ka lënë në kujtesë popull, si e ka lexuar historinë populli jonë. nëntë plagët e Gjergje Elezalis Kërisht pra, dhe kanë të mos haro bëjnë se ka me qenë periudhë 10 kryqëzata. kohore. Po pra, po ka qenë 10 kryqëzata. Po. Një është bërë perëndim, 9 Janë bërë. janë bërë nga dishullin ilirik Pra, deri në Anadolu. nëntë plagët e Gjergje Elezalis janë nëntë kryqëzatat që kanë masakruar këtë popull, apo jo? Është shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë për të kuptuar. Po pra, e kupton me çfarë kodesh ka folur i vjetri me të riun tek neve? Pra si e ka përkthyer dukurinë? Prandaj të thash për punën e mesjetës, që këta e trajtojnë duke vënë emra komandantësh darje fetare, jo po kisha e lindjes, undana kisha e perëndimit, jo po aty protestantët, jo po këtu jezuitët, jo ka franciskanët, e gjithë kjo kakafoni. Kupton, bëhet për të fshehur çfarë? Të vërtetë, midis kujt dhe kujt ishte realisht konflikti? E qartë. Pra, gjithë konflikti, gjithë luftrat janë bërë vetëm për të fshehur të vërtetën tonë historike dhe për të zhdukur kombin tonë. Sigurisht, ndryshe në Ndaj punë fundit dhe dhe sot janë jemi ende në kushte mbietese si komb, jemi në kushte të tilla si që po e shikojmë dhe nga lajmet e fundit që jemi të frustruar dhe të trysnuar akoma dhe sot e kësaj dite nga shtetet fqinjë si Serbia dhe Greqia që synojnë të marrin ende territore apo të përfitojnë. Ata vazhdojnë të avancojnë sot, edhe Po sot e pra. kësaj dite. Ja kështu që duket sikur së pashkrepin asë një armë, sikur kuptor, ata janë duke avancuar. Ata po punojnë teren me njerëzit, duke i Nëse thyrë psikologikisht, do të duke i thyrë kishte ekonomikisht. Po pra, nëse do të kishte vërtet Zot, Zoti do dënonte këta që kanë masakruar një popull tërë si shqiptar. Pra, është Zoti i vërtet është shpirti i njeriu dhe është ai shpirti që duhet të zgjohet dhe të kujtojë se ende mund t'ia dalin nëse bashkohen shumë shpirtra bashkë për t'i përballur kësaj të keqe që po tentohet t'i mbysi prej shumë e shumë kohës, t'i asfiksoj dhe t'i paralizoj, t'i neutralizoj.
kemi një kulturë shumë të madhe, një histori shumë të madhe, e cila jo vetëm po na fshehet, por edhe po na anatemojnë, po na tallin, po kërkojnë të na vënë në lojë, të na quajnë popull minoren, popull i paditur, popull pa asnjë lloj kulture të kaluare, ndërkohë që çdo e kaluar flet shqip, çdo histori flet shqip. Çdo gjuhë pa shqipen nuk mund të ekzistonte. Çdo gjë, çdo fakt është çdo gjë në shqip. Kjo është sinteza ndoshta e këtij emisioni, një emision paksa i veçantë, por që tregon qartë për atë histori, atë kalvar vuajtjes që populli ynë ka kaluar dhe që ende po kalon, një popull i vuajtur, i rrahur në akorat dhe që ende po duron një tirani që nuk mund të shprehet ndryshe me fjalë se sa me tregimin e kësaj historie që sa po treguam. Nuk e di nëse do mund të shprehemi pa fund, mund të vazhdojmë pa fund, por nëse mund ta përkufizoj edhe ti diçka të fundit për ta mbyllur këtë emision. Po të lija dhe jo, shiko, të flasësh për shembull, po Marko dhe biseda sotme. Mundet që së ndiset në pikpamjet, sepse ka shumë njerëz të cilët kanë studiuar qoftë në fakultetet e historisë, qoftë në brenda dhe jashtë vendit, të cilat e quajnë me të drejtë mase trofe, diplomat që kanë marrë mënyrën me data dhe me emra si kanë mësuar lëndët të cilat ju anë afruar, ju anë dhe. Ta është të quajturat libra të vjetër, jo Titlivi, jo Plini, jo Platoni, jo Aristoteli, të gjitha të rishkruar, sepse askush nuk i ka në original ato tekste. Po përsërisin një histori që mund të jetë ndryshuar gjatë kohërave, po përsërisin një histori që mund të jetë këtë një pas deformimi. Diku. Po pra, dhe në këtë pikpamje, biseda e bërë, sot, mund të ngjajë të cënushme. Në sensin që, opo historia së shkjo. E me gjitha të, ne mund ham plumb libra është sa të duham, sepse me plumb janë shkruajtur librat, po. Me plur të zi plumbi, po. Por ne nuk mund të refuzojmë rrugën Pushkelit. Dhe rruga Pushkelit më është realiteti. Dhe kur shkel në realitet, sheh që një pretendim i caktuar nuk qëndron. Kupton? Sepse ka të rrekur nga moda e futur në kohën e mesjetës së vonë, për t'u lavdëruar me mbret. Ka shumë që kërkojnë me dojë mos ta bëjnë dhe ta qojnë për shumë Gjergj Kastriotin, deri tek momenti fundit kur papa do ta bënde mbret. Gjergj Kastrioti nuk ta pranon dhe ta bëje mbret, se ishte arbëror. Nuk ta pranon të aji ta bëj, edhe si kur të doje ta bëj. Sepse ati shumë gjëra mund t'i fshirë gjatë historisë. Po, bra. Po një fjalë që ka mbetur, lirinë e gjetan me stuaj, nuk ja usolla unë. Shumë e madhe. E, po, në 90-ën ke dëgjuar tekst tjetër ke qyteti studenti. Po. Demokracinë ja usolla unë. Aha. Po, bra. Po, bra. Nëse, politika është jo, dihet që është kundër fatit. Jo, shtrohet problemi, shiko. Shtrohet problemi ke një psikik e tërë e yllit njerëzor. Një njeri që u flet bashkëshatarëve të ti, që liri nuk ja usolla unë, që vinde nga një perandori që funksiononte me krye kalif dhe sultan, i cili në praktikën e jetës ti kishte vrarë bitë e ti për efekt të fronit.
dhe të vish të gjesh këtë komunikim, flet për dritë dhe arsirë, do më thëmë për koncepte mentale, psikike, ideologike, diametralisht të kundërta. Dhe, duke qënë të tila, a së mund pranonte të bëjmë mbret, s'ta pranonte për të bërë mbret. Dhe praktikët tje kohës, e të demonstroj se pësa i kërkoj lidhjet e leshës, besën, bes lidhjet. Po bes lidhjet do të të parë dhe të barabartë, ishe komandant ushtrije, po jo kretar lidhjet. E kupto me qarë regullash, si do bëjmë mbret njëri i tjilë, po si ishte në konceptin e ti e bërë mbret. Në sakt. Kupto në tani, po pravë, të kurse këta fillojnë i shtiloj, i bëjt e qojnë tek papa, për tre ditë mos kishtë e vdekur papa, do të bëndë mbret. Qa janë? Bravo. Qa janë? Të shumë bëndë do të mbret zogu të. Po bravo. Në një kohë që u vete jo, mërua, u vete mërua dhe së mund të bëjt. Po jo vete, jo, po u institucionalizua. Në më thënë, a i me letra u bëndë mbret. Por se pranoj do të kush. Edhe kure nga smonin, tha jam mbret, mi 800.000 mbretër, tha. Po, kur në ato takimin e famshëm, kur vajti në një derë europiane, në një... Gjala është që pika ishtë dhe këj pasaj ka mbetur i shkrojtur një histori. Po, pra, jam mbreti 1.000.000 mbretërve, sepse... Pi pra, fjala është si ide, që do bëjë Skënderbeu sa më afër dijes, do bëjë mbret në kohën e ti, ja. Ska shanse. Ska shanse. Ka ishte afër perëndive. Cilat i kishte në kapele. I kishte në mburoj. Se gjithë ja. Heraldika e ti flet për këtë punë. Ja, këto me sjetën si në kanë sjell, e i sjetën edhe në kanë sjell, këto, si një krim të tjetër për tjetër. Kur në fejtë, ka tjera dukë. Edhe kjo rësira akoma është nuk është çelur akoma, jemi ende në errësirë. Që nga mesjeta ka rënë kjo errësirë edhe ende nuk njerëzit ende nuk e kuptojnë disa që jemi ende në errësirë. Ose ndoshta së fundmi e kanë kuptuar kur shikojnë të gjithë këto lloj trazirash që bëhen në gjithë botën si shkak i pandemisë apo gjëra të tjera, gjendet një shkak për të asfiksuar popujt. Që nga momenti, shiko, që nga momenti që ta japim vetë ciklin, që nga momenti që njeriu doli nga kafasi, por për mos të larguar, kishte zinxhirin në këmbë, bojkot. Dhe pastaja, këputja e zinxhirit dhe varja ke paraja, që është po një jeti zinxhir, po i padukshëm. Po. Po ta, nuk flet për lirinë e njeriu, flet për varësinë e tij. Sakt. Këta më shumë që neve nuk mund të bëjmë diskurin nëse njeri u është i lirë apo jo. Sepse është absolutisht e pa diskutuar që se është i lirë. është i robruar. Pra, nëse, dhe kjo... nëse i këthemi edhe njëherë, kësaj që ka thamë, kemi disa pika paralelet përbashta. Kemi përmëndën pak më përpara në fillim të këti emisioni luftën e kryqizatave kundër katarve ose kundër njerëzve të dijes, të cilët nuk besonin në fe, por i detyruan ose i zhdukon dhe i bën dhe pjesën tjetër të ishin besimtar. Kemi në të njëjtën kohë luftën në Siri dhe në vendet e lindjes së mesme kur ISIS bëri atë që e dim shumë mirë që imponoi fen muslimane me pajir. Pra kemi një riimponim të fesë. Kemi shikojmë tashi që një Evropë të tërë ose një botë të tërë e kanë mbyllur përsëri në çark, duke dhënë një arsyetim që është ky filan virus apo fistek virus, dhe po e imponojnë për ta kthyer përsëri në një lloj burgu. Pra, jemi në një limit kohor në të cilën njerëzit ose do kuptojnë se çfarë u bëhet dhe të marrin dorë fatet e tyre ose ky njerëzim do kthehet përsëri në epokën e mesjetës, kohë kur njerëzit u deshën të shfaroseshin nën emrin e kryqëzatave të ndryshme dhe të linte një brez i ri njerëzish të përulur apo jo.
A mund të heqim një paralele të përbashkët me të gjitha këto ngjarje dhe me kohën e sotme? A ka diçka që si e duke dashur që ta përmbyllim këtë emision, a ka diçka domethënë që i lidh këto fakte bashkë? Si e mendoni? Po, kjo është evidente, shiko, të gjitha luftrat në histori që janë bërë, që bajnë ose janë shënuar, në them, nuk kanë qenë fare kur dhe asnjëherë interesa të atij ushtarit që është vrarë apo ka luftuar luftë. Duke përjashtuar gjithmonë luftrat mbrojtëse, kur të sulmojnë, i detyruar se të imponon, nuk e kushkon. Po. Por flas për luftrat, sidomos këto luftrat që janë bërë në territore, për shembull, po marr kohë në Shqipëri, në luftën e parë mund të gjejë këtu rreth 15 ushtri, 20 ushtri. Kur vetë Shqipëria nuk ishte parë. E të gjitha këto luftra, po ta kapja të ushtarin francez, apo austro-hungares, apo qovë dhe grek, apo... Po? Po ta kapi dhe ta pyesje, se që interesa ke ti të vishë të vrasësh në Shqipëri? Shfiton ti nga vrarja e fëmijëve dhe azgjësimi i fëmijëve shqiptar? Po, pikërisht. Po ta gjeje në një moment qetësie dhe jo dogimi. Jam i sigur që s'do ndinte të jetë e përgjigje. Kupton? Pra, njerëzit që janë përplasur gjatë historisë në përlufta, sa do mizore të kenë qënë, nuk janë përplasur kur për interesat e tyre. Për interesat të tjera që... Personale. Personale. Po, sigurisht, dikush ka shkuar mercenar. Mish për to. Po. Dhe ç'është më keqja që shumë luftra janë përdorur po shqiptarët kundër shqiptarëve, ëh? Mirë, mirë çështja ton. Për të hedhur kundër të tjerëve. Mirë çështja ton se po e heq Shqipërinë nga diskutimi. Se këtu nuk është, domethënë në historia nuk e njeh fare Shqipërinë. Zyrtarja me përjashtim të kapitullit të kryengritjes së Ilirëve në shekullin e 9 kur ju orbat Romës. Po. Me përjashtim të Piros që përsëri dhe Piro në Albin Grek. Që vajti ju kundër vu Romës, në mbështetje të jugut Italisë, me përjashtim të Gjergj Kastrioti, të cilin edhe atë duan të përvetsojnë sot, shqiptarët nuk gjënë e gjëkundin histori në sensin e librave të historisë. Ndërkohë, që realisht, e gjithë lufta, mbështjellja, gjakderdhja, ka pasur një dorë në drejtimin e sundimit dhe ka pas një palë tjetër në kundërshtimin e tij. Dhe ky palë tjetër kanë qenë pikërisht vetëm shqiptarë. E saktë. Unë nuk di si të falenderoj Beatrice. Dhe nuk e gjen në histori këtë punë dhe këta thon tani që populli shqiptar thon është popull i krijuar me përzierje. Populli thotë të gjua shqipe është krijuar aty rreth vitit 1000 e ca thot, si rezultat i vjedhjeve nga helenishtja thot, nga latinishtja, nga turqishtja, nga slavishtja. Kupton? Po, duket qartë. Kur realisht ne kemi qenë një nga palët themelore të historisë. Duket qartë që kemi qenë shehjet e historisë. Po, se kemi qenë të vetmit rezistus, psikologikisht, ideologikisht, organizativisht, psikikisht, kundër sundimit. Po, bre. Ta ha drejqi ishte mallkimi i madh. E që të ha dhe drejqi? Energjin. Po pra, edhe fjala ose që themi shpesh ta haj dreqi ose e mori dreqi këtë punë, është pikërisht ka një kuptim në atë që ne e themi pa dashje dhe e shprehim
pa vullnet, por që ajo shpreh diçka më të madhe në kuptim të thellë. Ajo shpreh, shiko, ajo shpreh momentin e parë të lindjes së konfliktit. Të lindjes së konfliktit. Pra, ku ky që ne themi dreqo, dreqi dhe i tha vetes drako. Filloi modelin e ri të operimit ose të sundimit nëpërmjet ligjeve vullnetit të tij personal, ligjeve drakoniane. Ligje që ka vënë një person ose një grup individësh, jo ligje që siç e kishim ne që ishin lidheshin të gjithë njerëzit në logu dhe vendosnin më të mirën e të gjithëve. Është qartë, është qartë. Shumë është qartë. Kjo është tani tani paraqesin edhe si e kupton ti histori të mesjetës që na ka ardhur Filani me Veladon, Shëmpali, Shëmpietri, Shën e ku diun gjëra të kësaj natyre, kupton, mbushur me njerëz pa identitet. Po, futur në histori. Dërko, dërko që thelbi i konfliktit ishte tjetër, tjetër, tjetër. Dhe nuk ishte fare kjo, kjo që paraqitet. Mirë, ndoshta ka shumë fakte për të thënë, shumë gjëra për të diskutuar, nuk mund të trajtojnë dhe diskutojnë të gjitha në një emision. Gjithsesi, diçka thamë, diçka sqaruam dhe sot, por ndaj unë mendoj që të falenderojmë dhe gjithë shikuesit që na ndoqën. Në radhë parë, unë duhet të falenderoj ty që solle kaq argumenta dhe kaq komente të cilat nxjerrin zbuluar këtë histori të kaluarës që ne padashje e lidhëm dhe me aktualitetin pak. Shpresoj që të jemi përsëri në të ardhmen bashkë për të zhvilluar këto bizeda dhe këto diskutime të cilat zgjojnë, jo vetëm zgjojnë këshërinë e njerëzve, por zgjojnë edhe vetë mendjet e njerëzve për të kuptuar se çfarë po ndodh aktualisht, siç ka ndodhur të kaluarën, çfarë po ndodh sot po me shqiptarët. Dashur miq që nuk më ngjeli tjetër veçse të t'ju falenderoj dhe ju për këtë që na ndoqët gjatë këtij emisioni dhe ju uroj një natë të këndshme. Faleminderit dhe mirupafshim në emisionet e radhës.